Këto pamje ku nxënësit e klasës e parë dhe të dytë në Babicë të Vlorës po zhvillojnë mësim në lokalin e fshatit, por ministra e arsimit e Viskushi janë montazh. Për një shkollë më thon, po do ta verifikoj përsëri që ajo fotoja e fshatit Babicë është montazh. Kushi i kërkoi kohë për t'u përgjigjur deputetes së Partisë Demokratike Ina Zhupa, që ngriti shqetësime në Komisionin e Edukimit, derisa të konfirmonte situatën. Më tregon një foto edhe duhet ta marr të mirëqenun. Shiko, t'ju them. Dijo, kurse ne kemi videon që mësimi po bëhet normal në shkollë, tani si t'ja bëjmë? Unë do të çoj grup, unë se bëj unë verifikim, e di kë quaj, unë do ngrej grupin e punës, do të çoj atje në vend. Ky është verifikim. Po nuk është verifikim ky. Shiko, e di çfarë mendon. Do e bëjmë muhabet lagje ashtu. Debatet përfshin seancën dëgjimore edhe më herët. Luciano Boçi nga opozita i kërkoi shpjegime ministres së arsimit për largimin nga puna të një mësuese që u përfshi në fushatën elektorale të Partisë Demokratike në Pajun të Elbasanit. Shembulli tipik i goditjes politike, të mos fshihemi. Kjo është pamja e vërtet e arsimit shqiptar. Mësuesit kanë qenë në fushatën elektorale të PD-s të lirshëm, të qetë dhe sot vazhdojnë janë dhe nën drejtor shkollash. Po. Reagim opozita kërkoi dhe për sherrin mes dy mësueseve në gjimnazin Çajupi në Tiranë. Për mua është dramatike, e cila ka ndikuar shumë, jo vetëm nga ana psikosociale në shkollë, por unë mendoj që ngjarja ka impaktuar në gjithë sistemin arsimor në lidhje me pozicionin e figurës së mësuesit. Jo, me një të rënd lapsit mund të hiqet një mësues nga puna. Pasi verifikohet rasti, ne marrim masë. Një ditë më parë, zyra arsimore e Tiranës njoftoi se ka pezulluar nga puna dy mësueset e këtij gjimnazi.